Në kuadër të 65 vjetorit të Universitetit të Shkodrës Luiç Gurakuqi, organizua këtë hënë një konferencë shkencore me titull Vlerësojmë të kaluarën, investojmë të ardhmen me portretet e spikatura pedagogësh, aktiviteti për kontën e fesë në mësuesi 7 marsin për rektorin e Universitetit të Shkodrës. Kjo është ditë e veçantë. Në çdo 7 mars secili prej nesh ndjen një lloj emocioni të veçantë. Por për ne sot është një vlerë tjetër, edhe më e madhe, kur kemi përballë pedagogët tanë. Jam munduar të përgatis një përshëndetje. Por fjalet për ju nuk kanë të mbaruar. Është një ditë që ne përkujtojmë dhe vlerësojmë me përulje kontributet e brezave, të cilët i përkushtuan vite jetë dhe dhanë kontributën e tyre në universitetin tonë dhe përvojë atyre shpjesë e vlerave të traditës, e pranishme në auditoret dhe laboratoret tonë. Por kjo ditë është paksasi e veçantë. Në universitetin tonë, pasi 7 marsi festohet në kuadër të 65 vjetorit. 65 vite nuk janë pak. Dhe gjatë tyre viteve universiteti është rritur pak e nga pak, dhe është kthyer në një mekanizëm gjigant në funksion të dijes, edukimit dhe emancipimit shoqëror. Por kjo nuk ka ndodhur vetvetjo. Në rritjen e tij kanë kontribuar shumë breza, pedagogësh, drejtuesish dhe zyrtarësh të lartë. Universiteti në vetvete përfaqëson një nga institucionet më të rëndësishme të shoqërisë, që nuk e ka ndryshuar rolin e vet, si qendër e kërkimit e transmetimit të dijeve dhe e prodhimit të mundësive të reja. Jetët e studentëve dhe të pedagogëve janë ata që kanë shkruar vetë historinë e këtij institucioni. Unë ndjehem krenare që Universiteti Luiç Gurakuqi mbart me vete emra pedagogësh shumë të nderuar në plan ndërkombëtar dhe me gjerë, ashtu siç ndjehem shumë e nderuar që produkti punës së tyre janë një numër i madh studiuesish serioz, artistësh të mëdhej dhe profesionist model. Për të gjithë drejtuesit dhe pedagogët, të cilët nuk jetojnë më, le të jetë kjo një ditë dhe humbash nderi dhe mirënjohje për kontributin e tyre në këtë universitet, të cilën e kanë pasuruar në përmajtje misionin në këtë institucion të respektuar të dijes sonë kombëtare. Në këtë takim merrni pjesë pedagogët e Universitetit të Shkodrës.